got rosé. Të pim një got rosé. Një got rosé. Një got rosé. Dy got rosé. Një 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 got rosé. Me një got rosé. Një got rosé. Me një got rosé. Me një got rosé me Roza Merati. Përshëndetje miq, jemi në një gotë roze në pasditën time mjaft të këndshme. Do të flasim sot për ato flirtet që përgjithsisht ndodhin në pushimet e verës. Pushimet e verës konsiderohen si pushimet më të gjata. Të qenurit në Bregdet na jep një ndjesirë relaksi, të cilën ne kemi ëndruar gjatë gjithë vitit. A jemi të destinuar që të bëjmë një pushim total apo her pas here jemi përpara një flirti teksa pushojmë? Sa të dëshiruara janë flirtet e verës dhe a janë një mundësi e mirë për të gjetur dashurinë e vërtet? Do të ndjekim një material mbi këtë temë, do të rikthehemi më një herë në studio për t'ju prezantuar me të ftuarit tanë një gotë roze. Vera është tina e dashurive, të paharrueshme, intensive, të pasionuara, edhe pse zakonisht nuk janë të destinuara të mbijetojnë më shumë se sa fundi i pushimeve, por ndoshta janë të bukura pikërisht për këtë arsye. Prandaj nëse jetojmë në mënyrën e duhur dhe i menaxhojmë siç duhet, ato janë një përvojë për të cilën nuk duhet të themi jo. Mjafton të lini të ikin dhe të jetoni pa shumë pritshmëri. Një nga gjërat më të bukura të një flirti veror është zbulimi i partnerit me të cilin kemi krijuar lidhje. Ne mund të takojmë një djalë të pasionuar, i cili duket fantastik në mbrëmje dhe na argëton deri në orët e hershme, dhe pastaj në mëngjes, ai tregon fytyrën e tij të vërtetë dhe na bën t'i ambathim. Ose mund të dashurohemi me një person që nuk do të heqë dorë nga ne dhe do të na duhet më shumë punë të çlirohemi nga ai. Ose mund të jetojmë një dashuri platonike, e cila nuk mund të shkojë përtej fazës sonetëve të gjata të kaluara duke folur së bashku. Sidoqoftë, çdo histori do të na lërë një kujtim, dhe ne duhet ta mbajmë si një kujtim të bukur. Në fund të fundit është fakt, dashuritë verore jetojnë më shumë në kujtesë sesa në realitet. Por nëse zgjat, nëse ndiheni shumë të përfshirë në kohën e nisjes, nëse ideja e ndarjes është e padurueshme për të dy, dhe nëse distancat nuk janë shumë të mëdha, mund të përpiqeni të vazhdoni marrëdhënien. Gjithnjë ja vlen të provohet. Le të provojmë të ndajmë projekte, të krahasojmë vizionin tonë të jetës, pritjet tona, le të kryqëzojmë gishtat dhe të shohim çfarë do të ndodh. Jemi rikthyer pas këtij materiali në një gotë roze dhe kam kënaqësinë t'ju prezantoj me të ftuarit në panelin e sotëm. Jam në studio me Jonathan Islami. Faleminderit, mirë se erdhe. Kënaqësia ime. Është kënaqësi edhe për mua. Pamela Shezin, influencer. Faleminderit Pamela. Duke shumë bukur, po ta them për herë të dytë, ta them edhe në fund të emisionit. Gjithashtu. Besoj se nuk të ngelet hatri, po ta them prapë. Është kënaqësi shumë e madhe ta gjej nga ti. Kënaqësia ime. Pamela duke shumë bukur sot. Faleminderit. Do ta bëj bukur me ty tani. Ndërkohë jemi me Jori Mersin. E thash mirë si për Mars, faleminderit Jori, mirë se erdhe në një gotë roze. Mirë se ju gjej. Uroj që fluturimi nesër të shkojmë bar, mora veshë do të fluturosh dhe do shkosh në një ku do të pushosh edhe sigurisht uroj që të kesh edhe në një flirt, pse jo? Do hiki për punë që kështë gjitha këto që sa pëtër ram poshtë. Kur mos tuaj kur në jetë. Gjani Demnika, falendejt, mirë se erdhe në një gotë roze. Falendejt që kemi shumë vite që një fejmë bashkë rozana, pra më bëjmë e ma të gabim. Se si e ke, Gjani? Pa e thë një. Demnika. Pa ishe nënë. A Demnika e ka? Për një në që ti se vë. Dijo, po, Gjani, nuk të duken pak më e veçantë se të tjera që kam ftuar në studio? A mund të të them unë ty Gjani Demnika? Ma ka thënë të tjerë. Atëre po të them thjesht Gjani. Ju siguroj që ky panel që kam sot në studio, përveç se do të gënjejt, vërtetë nuk e thonë. Përsa i përket flirteve. Nuk e di, ha? Gjani, a flirtojnë të rinjë shqiptarë? Sa po flasim për sezonin e verës ose sezonin e pushimeve, të gjithë që shkojmë në pushime,
Synimi i parë është flirtimi. Synimi i parë është me këtë do kalojnë natën, me këtë do dalin në klub, me këtë do pushojnë, me këtë do notojnë, me këtë do marrin rreze. Edhe me këtë do notojnë, edhe zgjidhni dhe notusin. Kush do i lyej me krem dhe ose me këtë do martohen me këtë. Gjithsesi, kjo ishte shumë e bukur, këtë do notojnë. Dhe këtë do bëjmë noti nesër. E kanë zgjuarin nga i goditi e kështu e kam. Vini nëse na ndjek në këto momente, nuk e di a ke zgjedhur ndonjëherë të notosh me dikë atje nga regjia, por kujdes sepse quhet flirt edhe të notosh me dikë. Kujdes kur noton. Aty ke notuar me dikë gjatë jetës? Po edhe kemi notuar. Sa ka zgjatur në kohë ky noti me vite, domethënë ver pas vere apo vetëm një sezon? Jo, jo, pa i ndrojmë brigjet. I ndroni brigjet. Nuk do të bëshim edhe durës. Brigje, brigje. Shumë e bukur. Për çfarë e shfrytëzoni më shumë kohën kur jemi me pushime? Për shembull, ju si e shfrytëzoni kohën kur jeni me pushime? Faktikisht, unë më shumë pushoj gjatë fundjavave, gjatë javës më kështë, gjatë gjithë kohës në punë. Por jugun e dua shumë edhe gjatë gjithë kohës jam jo në Shazlon, por në Detë. Është ajo pjesa e notimit, edhe pse jam korçare. Jam me partner, me notusin që duhet e përzjedhësh. Po, po, e përzjedh. Shpesher janë shoqet e mia që hikim dhe kthejmë kokën ndonjëherë, themi ju sa kemi hikur, por që... E vërtet. Jonathan, sa është një mundësi e mirë pushimi në verë për të gjetur atë shpirtin binjak? Për shpirtin binjak ndoshta është diçka një fjalë shumë e madhe, po për të flirtuar edhe për të gjetur një partner, patjetër që po, mundësitë janë shumë. Po mund të kthehet në dashuri të vërtet ky flirt? Patjetër, pse jo? Duke qenë se edhe flirtimet janë edhe më të shumta në numër, probabiliteti është më i lartë që ti mund të gjesh dikë që nesër pas nesër mund të kesh një lidhje serioze, sigurisht. Po ku flirtohet më shumë? Flirtohet në plazh, flirtohet në diskoteka gjatë verës. Patjetër që dhe në plazh dhe në diskoteka, edhe në praktikitetet e ndryshme. Ju që rini në ajër, ku flirtoni? Se këtu doja të di. Ne normalisht duke qenë se rrim në ajër, flirtojmë në ajër. Po, na flirtohet. Flirtoni ju të ajër. Se nisoj siç flirtohet në tokë. Po më na jep një shemb, për shkak se mund të jetë një vajzë që ju ndjek në këtë moment. Është një element që të paktën edhe me meshkujt, por edhe me femrat, momenti që përzihet, futet adrenalina në mes, njerëzit janë pak më të prirur që të shkojnë drejt flirtimit, sepse ngatrohen pak ato ndjesitë. Kështu që kjo gjë e kam vënë re që ndodh shpesh edhe në ajër, por edhe në për aktivitetet që ne bëjmë det. Tani mua po të thuash në ajër a ke flirtuar ndonjëherë, përveç se kam patur frikë dhe nuk kam dashur të shoh me sy as pilotin as avionin. Pilotët e dinë që s'ke flirtuar. Po, për të flirtuar. Avion, po është ndryshe. Avioni nuk është një eksperiencë adrenaline që ti e bën, ti kur hyrë në avion hyrë gjithë frikë. Në paktën me çfarë po tregoje deri tani. Kurse kur je duke bërë një aktivitet, Jonathan, një aktivitet adrenaline është pak më ndryshe. Jonathan, është më tepër kur e bën. Është shumë interesante kjo që do të themi, dashuruar ndonjëherë në ajër? Jam dashuruar në ajër, përveç fluturimit, jo. Përveç se në fluturimit. Po mirë se asnjëherë nuk i dihet palesës atë. Shikoj, flirtosh është gjë tjetër, dashurohesh është gjë tjetër. Është jo, sigurisht. Deri ku shkon ajo dëshira në verë për të flirtuar? Tani, do të flas personalisht, mua më pëlqen shumë flirti. Si flirton ti? Po jam shumë flirtoj. Me që e more personale. E kam kështu si sport, më pëlqen. Si e ke si sport, ëh? Po. Nuk është me regjistrim, nuk i kam hap akoma. Tani, jo realisht, unë jam gjithmonë inkurajoj shoqet e mia single, beqare, që në periudhën e tyre të beqarisë të flirtojnë. Pse shoh shumë goca të cilat janë single, ndoshta edhe për vite, ndoshta për shumë kohësh, edhe dalin me shoqen e vet pinat të gotën dhe shohin njëra tjetrën. Tani, fal, flirti është diçka që femra di ta bëj dhe duhet ta bëj. Tani mbani frymën miq që duhet ta them këtë fjalë. Tha, flirti është diçka që femra duhet ta bëj dhe di ta bëj. Unë personalisht nuk jam fshuar asnjëherë, nuk di. Do të t'jap ti leksion. A mund të japësh disa leksione, lutem, si mund të flirtoj unë? Mendoj që... Nëse do t'isha single. Kam dhe shumë leksione, shoqeve të mia. Shikoj, ideja është që mendoj gjua trupit e shumë e rëndësishme. Për shembull. Po shikimi është shumë e rëndësishëm. Duhet si shikon ti për shkak të jetë ftuar. Ja ti ke kamerën atje. Duhet të jetë. Zëre. Ose shikon Xhanin. Po tani të flirtoj me kamerën si më duket. Ja Xhanin, marrim Xhanin. Po tani është flirti impostuar. Si impostuar? Tani unë mendoj se
Po, është impostuar prapse, prapse, është in... Kjo është e bukur që duhet të vinë natyrshëm. Kështu që mendoj që shikimi duhet të jetë ftues. Pra ti nuk mund të jesh single dhe në kërkim të një partneri dhe të jesh kështu, të jesh jo ftuese, të jesh agresive. Mm-hmm. Kupton? Flas gjithmonë për njerëzit që duan të çiftëzohen dhe vera është një moment shumë i mirë. Edhe të çiftëzohen. Edhe të flirtojnë dhe të çiftëzohen. Më vjen të shkove shumë gjatë. Të çiftëzohen desha të them të bëhen çift ndjes. Desha të them të bëhen çift. Tani të vera. Tu tham dy gjëra. Morëm vesh që të flirtosh duhet të notosh me dikë. Dhe për të flirtuar dhe çiftëzuar duhet të shkosh në plazh dhe flirton dhe ndërkohë çift. Dashë do jetë një... Wow. E lash një të forte të mershme. Desha të... Që po të vazhdosh akoma, mund të lësh dhe të tjera, me ndoj. Ska gjo. Imagino se ku mund të shkoj. Do me thënë... Bëj një video si arusa. Do me thënë... se qënë... Ne flirtojmë me sy. A ka ndo një vënd specifik? Jo. Ku ecën më te për flirtimi? Jo, nuk është me vend. Gjatë kohës së verës. Ja, nuk besoj që është me vend. Të flirti është mund të ndodhi kudo, nëse ty të pëlqen dikush. Mund të jetë ngjitur me çadrën, mund të jesh në restoran, në klub. Nëse ty të tërheq dikë, je lirë të flirtosh. Se... Jam shumë kurioze se më vjen për të qeshur tani. Si mund të flirtoj duke notuar? Atë e di. Gjani, ma shumë të pak se nuk ma... Atë arrisin këmbë të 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 shemu kapin atë rosin ose patën, qa është ajo, edhe kur në tonë, shemu më shumë nëzirin vite, se sa nëzirin komplet... Dhe kjo që e flirtim, a? Jo, kjo është një provokim, që mund të bëjmë në dike tjetë, që mund të arim në flirtim, pase. Kjo është ideja, unë ose me që notojnë, që nëzirin muskë, ose thjesht bëjnë ato zhurmën, jo, jo, muj, kokë. Një sekundë, Gjani, një se qunat e kam në të bukur. Si e kanë qune? Gjyten, nxjerin kokët dhe javi, pap, njerë kështë atë rëpë. Ato se kanë ka qurrilat këte, dhe asë qështë e kanë kuptore si veprim. Sa ndikon teknologjia në flirtim, Jonathan? Pa tjetër që ndikon shumë, e bënë shumë herë më të thjeshtë edhe kontaktin me personin që ti po flirton. Sigurisht, ndoshta nga rrjetet sociale, ndoshta e bën më thjesht ndonjëherë njerëzit fillojnë kërkojnë njëri tjetrin nëpër hashtaget, nëpër taget që bën, nëpër vendet. Domethënë, tani e kanë edhe më të thjesht, mendoj unë. Është pak më thjesht për të gjetur personin tjetër, se flirtimi është po i njëjtë. Ai procesi i flirtimit, ai eye contact që ti bën me një person që të pëlqen, është po i njëjtë. Teknologjia nuk ndikon fare. Por në momentin e gjetjes, kur ti do ta gjesh kontaktin me person, ndoshta është pak më i thjesht, nëse ti nuk e ke shumë atë guximin që ti shkosh drejt për drejt, sepse unë mendoj që sado të ecë teknologjia, veprimi më i bukur është shkosh ti flasësh atë personit, që ta ka kthyer flirtimin në të njëjtën mënyrë, edhe ti marrësh numrin e telefonit ose thjesht të vazhdosh. Ndoshta jo për të çiftëzuar. Jo për të çiftëzuar, as për të notuar, për të bërë çift, për të bërë çift. Për të gotë së bashkë. Për të lidhur njerëz. Për të lidhur. Se ta sqarojm pak për publikun e gjerë. Po mund ta sqarosh, ja tek është kamera aty. Okej, doja të thoja për të lidhur, për të krijuar një marrëdhënie. Baras me fjalën çiftëzuar më shumë meshkujt apo vajzat. Në Shqipëri mendoj që meshkujt. Mendoj që meshkujt janë ato që janë gjithkohës duke flirtuar, mund të të bëjë një qerasje, mund të të bëjë një gjest, mund të të afrohet, mund të të vinë. Okej, mund të jetë një ftesë nga vajzat, por mund edhe të mos jetë. Mendoj që meshkujt janë më afër me flirtin. Nuk e di kështu. Po, Jonathan, çfarë po thoje? Jo, mendoj që meshkujt e kanë më shumë atë tendencë për flirtuar. Domethënë gjëja e parë që bëjnë kur futen në një ambient, gjëja e parë që bëjnë, literalisht, është shikojnë se ku mund të jenë opsionet e flirtimit. Ngrenë ato antenat ato rrosi. Frit një herë ku je. Në tjetër që duan të futen, e kanë qëllim që ngacmojnë që të tregojnë e jo shko qa bëju, shko kush jam unë. Ose shko si ari të flirtoj unë. Kurse fermat e ato që të le shkakun, që ti vazhdojnë pas e flirtimit. Mirë, vazhdojnë flirtimi apo jo. Kurse masë e për që varë, shikonë, vërgjonë, saktesan, dhe shikonë, e së të njërë të anë përshtisha jo, ato ka pritët ato vetë besimet që kam. Jonathan, me babajnë diskuton shpesh si kam flirtuar në kohën e tyre? Sigurisht ju jeni dhe miq shumë të mirë dhe shok shumë të mirë. Ja, unë me Alketin jemi miq shumë të mirë, kështu që diskutojmë çdo gjë, nuk e kam prekur. Si kam flirtuar në kohën e tyre? Alketi për shembull, si flirtonte? Po kam dëgjuar histori të ndryshme. Më thuaj një. Si flirtonte Alketi? Apo si flirtonin atëherë? Atëherë, sigurisht aty bën pjesë Alketi. Alket, nëse na ndjek, të përqafoj. Atëherë ka qenë besoj që ka qenë më e vështirë. Për vetë faktin që jo nuk ishte ai shumë njerëz, qoftë duke qenë se jemi te sezoni veror, atëherë kur shkojnë në dhërmi për shembull,
ka qenë shumë ndryshe situata. Çdo gjë thon, e virgjër. Çdo gjë ishte e virgjër, kishte 2-3 vende ku njerëzit mbledheshin, dhe ato që mbledheshin ishte një tjetër energji. Nuk ke njerëz që e kurojnë veten ai shumë para se dalin, ishin njerëz të lirë, të thjeshtë, që thjesht shijonin momentin. Dhe të korrigjoj veten, çdo gjë e virgjër dhe jo vetëm natyra. Gjithçka. Ke ndonjë po? Edhe nuk çiftezohesh. Po kam përshtypjen që atëherë ka qenë më më e thjeshtë, ëh. Vetëm fakti që nuk ka pasur funksion. Po, më e thjeshtë, ka qenë dhe ka qenë më bukur atëherë. Se tani ndoshta ti mund të flasësh pak më shumë se si ka qenë atëherë, po. Dhe me thënë që unë jam mosha babaj të qëtë. Kemë shumë eksperiencë ka pashtë. Një thashë që këj panel do me thënë dhe do lërë meme pa fundë. Që kemi një panel i fort, të da mendojmë. Gjonatan, i kujtë viti prodhimi e një ju? Unë jam i vitit 96. Keto drejtë o birë. Kështu që një bësë të ishtë në vëmë. Keto drejtë, dhe pse... Mund t'a thoj edhe pas kujtave këtë, po s'ka probleme, e pranojmë. Një ndonjë mikesh ose mik të cilët e kanë filluar raportin e tyre me një flirt dhe sot janë ende bashkë? Pa tjetër, kanë edhe fëmi bashkë. Shoqja ime tashmë jeton jashtë, nuk është këtu, por mbaj mend që kemi qenë diku 15 vjeç dhe unë shkoja ke Dajat në Durrës dhe aty kisha një shoqen time që dhe ajo vinte ke halla vet. Edhe gjithmonë verën, si që ishte me Dajë, nëse në Dajë, se e me tezën e vetë, dhe njef një qunë nga Kosova. Dhe aty filluan ato flirtet nga smime shumë të vejgjën, do shta ishim fëmi, por që sot e kësaj dite janë bashkë, të martuar me kalamaj, që kështu Paolën e përshëndesa, by the way. Gjani ti, ke ndo një mikë, mikesh? Ose ndo një person publik të njohë, se vjen këtu dhe lajmet i bën në për televizion e tjera? Jo, s'ka lidhje. Ideja është që unë kam ndodhur rastet dhe unë që kanë qenë miqë, ose kam njohur dy njerëz të ndryshëm që janë njohur rastet si në klab ku unë punoj, po që janë njohur pa prezencë, pa dini, i thjesht një ka dy dhe më vonë pasaj ku kam shkuar për ushqim që në orë të pasë mëngjesit. Më në dëgjo se neve jemi qifti miri plajit, jemi qifti miri sezonë. A mund është sepse fasë kemi asa të lazer. I thash, po kam hotel dhe një këtim, thash, tja u rezervet e se ka të qumë të mi, thash, mund e... Po sa ti dorimi, po nuk e dim, thash, se e ka vendor gruaja. Thash, duke pse i të martohemi, thash, po jo, thash, në sotu njohëm, sotu do martohemi, sot të shqiptesojmë, dhe? Sot dhe do notojmë, bashkë. Sot dhe do notojmë, dhe vema do fëtyrë. Sa njojë toksike. Po pra njojë toksike që në fillim, ha? Bashka, realisht, ato njofjet, ose të që përmënda unë, janë të shumë të që ndodhë në klab, ose që ndodhë në gjithmonë në natës. Sepse janë shumë të rralë rrasë, dhe mënë që mund të... Ose kam i rrasë tjetë, përshemu, ka qenë një qumë sigurim të klabit, ku punojnë në Saran, edhe është njofur me një klientë, sot janë martuar. Do mëmi kam bërë dasë, në basë pasivit i kam bërë dasë. Kështu që edhe këto raste ndodhin, domethënë që janë reale, jo pa përse shkon klub edhe në klub s'u njohsh as dashurinë e jetës, nuk marrsh as gruan as jetë. Në klub vend adrenalinë. Në mosha të ndryshme flirtojmë në mënyra të ndryshme. Si ke flirtuar ti, duke qenë se e nise me personalin dhe po të pyes personalisht, nuk po them vajzat e moshës tënde, si ke flirtuar ti para 5 viteve dhe si flirton tani? Mendoj që është një staj. Të pak të nuk më ka ardhur akoma momenti për të ndryshuar pjesën e flirtit, të thash është pjesa e gjuhës së trupit, një shikimi që është pak, ndoshta i ëmbël, pak ftues, nëse të pëlqen. Nuk je modifikuar në stil? Jo, nuk e di, tani nuk e di, po ta shikoja veten 20 vjeçës duke flirtuar ndoshta dhe mund të shoh që kam ndryshuar. Por që kështu personalisht nuk mendoj që bëjnë ndonjë gjë ndryshe, se gjithsesi nuk është e egzageruar. Pra mbetet tek ajo ana femërore, nuk jam asta tek alosh flirti, nuk më pëlqen. Do më thënë, kur nuk do t'i flisja një mashkulli vete para. Nuk, as të marrë hapi, do më thënë, nuk është, unë mendoj që e kalon në kakun e flirtit. Pse keni këtë kompleks? Pse është këtë kompleks dhe ju... Nëse ty të pëlqen, pse jo? Mendoj që gjuha trupit dhe flirti është i mjaftueshëm që ajtë më flasi. Nësa i nuk e merë mundimin, nuk do i flisja se... Po jo, nuk më duket dhe interesante të shkoj t'i flas, nuk mua më humb interesi, duhet sa do që unë të flirtoj, duhet jetë ai që bën hapin e parë tek unë, që vjen edhe më flet. Ose pasi do të
Po, sa do ku do, nuk e bëj dot, është jashtë. Gjithsesi, mashkulli që do flirtoje? Me këtë mentalitet që kam sot, po. Nëse kthehem në vite më përpara, flirti ka qenë komplet më ndryshe, do thoja. Çfarë vitesh flet? Ndoshta do të flisja para 10 vitesh kur un kam qenë 20 vjeç, sepse sot jam 30 vjeç. Si ka qenë? Që kështu. Po ka qenë kështu, domethënë ato flutrat në stomak shikoj edhe të ndjej një gjë në stomak. Do thoja këtë do marr për burrë. Po po, tani flutrat kanë ngordhur Rozi. Qëra. Po tani çfarë ndjeni në stomak? Tash pra kanë ngordhur ushqimin aty. Kaq. Janë bërë gjërat më... Më trishtoj shumë kërë. Më trishtoj shumë që i kanë gordë fluturat. Si e me stomaku, mosha juaj, si e për me stomaku. Ne nuk i mbajmë do të fluturat. Ke akoma fluturat në stomak? Shikoj, normalisht që nuk i ke në çdo moment. I ke, ato ndizën momenti që shikon diçka që... Do vinë e pasere? Vinë e pasere. E pasere? I një grupë. I flet një vajzë nëse të pëlqen? I flas pa tjetër, në qofë se më pëlqen, sigurisht. Në qofë se shikoj që dhe personi tjetër e ka të një din afekcion, sepse është kjo gjua trupit që ti arrin të dallosh një person. Nuk është fare e vështirë të dallosh kur një person pëlqen. Kështu që patjetër që i flas dhe mendoj që një nga momentet më të bukura është kur ti shkon i flet për herë të parë. Aty është ai emocioni më i madh që ti ke, edhe që të ngjelet në mendje. Ta kanë kthyer me të njëjtën moment apo janë larguar vajzat? Si janë vajzat shqiptare? Shiko, këtu do e dile, se këtu ka të bëj pak, këtu ka të bëj pak me frymën dhe me mentalitetin e shoqërisë ku jemi. Se ne na bën përshtypje kur dalim jashtë, për shembull, jemi duke pirë një gotë, jemi dy çuna, tre çuna. Vajzat jo flasin. Papritur vjen një vajzë që të flet dhe ne gjëja e parë të paktën unë kur jam ndeshur për herë të parë me këtë fenomen kur kam qenë në shtetit, ngela. Do jetë ndonjë e përdashur. Thash do jetë ndonjë, atë nuk e di ku do të dalë kjo vajzë tash. Pastaj e kuptova që nuk ka asgjë keqe në momentin që ty të pëlqen dikush, pse jo? Fundi e fundit nuk po bën asgjë keqe. Po. Kështu që kjo lidhet pa dyshim me kulturën dhe prandaj edhe ka filluar të ndryshoj kjo gjë. Edhe këtu te ne unë e shikoj që ka filluar të ndryshoj. Ndaj dhe Jori e tha që me kadim, më përpara nuk do të bëja këtë gjë, po tani do të bëj, do e bën ta. Po sepse më përpara gjykimet edhe gjykimet kanë qenë ndoshta shumë herë, ne u gjykonim dhe nga shoqëria jonë, kurse sot është komplet tjetër mindset, e kupton është? E vërtet, e vërtet. Do të ndalojmë pak në publicitet, e Gjani? Bëjmë pak not dhe rikthehemi përsëri në një gotë roze. Jemi rikthyer në të pjesë të dytë të një gotë roze, kemi flirtuar, filtruar, e bërë shumë gjëra gjatë kësaj kohe që ishim në publicitet. Po, këtu publicitetet duhet ishte regjistruar. Duhet ishte regjistruar, a? E ka, mos haro që e ka në ato. E ka, dhe. Po, ku e di ti që ne nuk e kemi regjistruar? U përlajs profisja. E keni, e? E kemi dhe këta. Fjes nga që nuk pas lampën e kuqe, me ndodha, mos ndoshta. E, përse, operatorët tanë. Kaq të pafti ditë Jonathan, që të ndezim lampën. Nuk e dia të fikim lampën, nuk ta ndezim. Jonathan, patëm një bisedë pak më parë. Çfarë po thonin? Jo, është ajo qasja, domethënë, është ajo qasja që ti kur shkon për shkakun ti flasësh një vajzë, je në klub ose në një ambient shumë si kase ku. Është ajo qasja që nëse ai personi është shumë në krejt normale, që ai personi mos të të pëlqejë ty mbrapa. Po. Është gjë më normale. Po është ajo reagimi që merr mbrapsht kur ti e ngacmon atë person. Në rastin konkret vajzën. Ëh. Është ai reagimi i madh që bën ai kthimi shumë i shumtuar që bën edhe në një farë mënyrë të ofendojnë, ke parasysh? Do bën atë kthimin gjithë si tha dhe Jori në publicitet portalitet se ishte ai termi që ja zonit palare. Efekte. Këtë dhe efekte. Kemi dhe. Po jemi bata. Edhe më ngjelin mendje si term ai. Se ishte është vërtet që është ashtu. E di që po sta mbajti goja jote, goja e tjetrit nuk e mban dhe nuk e mban. Është vërtet. Kështu që jo, këtë si shkak e hasim në përditshmëri të paktën në Tiranë ose qoftë edhe gjatë verës në Bregdet. Mundet me edukatën më të madhe, me sjellje më të madhe, mund të thuash personit, shikoj, shumë faleminderit për gotën që po mësjell. Më pëlqen. Sepse kjo është një formë flirtimi kur dërgon një pije. Shumë faleminderit për gotën që po mësjell, po nuk dua që ta shpenzoj pjesën e tij të mbetur të natës me ty. Tani pa fyer askënd, mos nuk din hiç të flirtojnë djemë të shqiptar. Patjetër se kjo tani është. Jam pak edhe kjo është agresiv në mënyrën se si. Ha si. Edhe kjo është sigurt. Ajo është atmosfera.
Edhe bëri. Kjo është arsyeja pse ne jemi bërë agresive, që tha Jonathani. Sepse duke dalë në rrugë, që është në moshë të re, për shembull, që bëni një shikojnë kë keni përballë. Jo, edhe mënyra se si gjithkohë kemi marrë këto komplimente, kemi kriju këtë ndoshta agresivitetin që është i gabuar, por është krijuar. Mos i fut në një test. Por jo, varet si të përqaset dikush. Nëse dikush të përqaset me as i kthej dot as. Por të lutem, ishte shumë e bukur ajo. Si bën një djalë kur del nga deti? Aha. Edhe pasaj tak. Cicat para. Cicat para të cyrë ka për. Po i kanë qëse, i kanë palestrata. Aha. Po vajzat e bëjnë më shumë. Si bën një vajzë kur del nga deti? A, jo. Gjane? Ska gjamë nuk është se kam iden... Nuk kam iden. Si flirton një vajzë duke dal nga deti? Bë, pak. Se bë, nuk e di. A mund t'ja të e mamë? Bë, pak. A, të tiri të një shumë kokë, me imaginatë. Po. Po, që më ka raste, njërës e para që kur dalin nga plajë, i thonë, hajde me bëj një fotografi, një video, edhe shë ajo mënyra dhëmën që kur dalin, edhe janë këtu, dhëmën është kjo pjesa një, ose këtu e frokve dhëmën e kanë femra që tunë. Po, di se... Ta të mund se që kanë femra, ta mund të atëm si femra që kanë. Kjo ka shë një mënyrë, dhëmën, është një mënyrë që për të reguar trupin, linja, se si hecin, si... Pa, apo flasim për flirt? Mimi, flirt e okej, provokimi ishtë... Dhe ngrejnë këto të pasme të dhejtë, si në drejtë, kështë, tak, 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 tak. Më falë, Rozi, unë flasë... Ose ngrejnë këto, ose shofim pjesën këto... Unë po flasë kërë ke flirt nga deti. Për të treguar, se shikot ti se qëfar ka mund. Që se ke ti. Unë po flasë kërë dali nga deti, jo kërë futen. Jo, kur dalim në ta të... Kur dalim e vëndanë, okej. Tani duat më tua është të vërtetën, Gjani. Dua flirtin tënë që kujton ti më i rezikshmi që ti ke bërë njëtën tënde. Që ke rezikuar duke flirtuar. Që, Rozi, se gjoha që pare që po bisedonim, ti the që unë nuk jam ma shumë... Nuk di të flirtoj. Zakonisht ndodhë që kur njështë janë figura publike, është shumë larkë pjesë flirtimit. Sepse neve dhe ku na shofin femrat apo se ku na shofin njerëzit, ne mendojmë që na njohin apo na shikojnë në rrjetet sociale dhe mendojmë që okay, atë me flas si kalon dhe pa na shkalojmë. Dhe duhet t'ia lëmë ne shkakun, ti jemi ne të parë t'i hedhim hapin që të flirtojmë, që të na kthejnë flirtimin, sepse është pak e ndërlikuar. Mua vet personalisht një flirtim më ka ndodhur, kam qenë nëse pas punë, domethënë, kam qenë te hoteli sa miqve të mi, që rinë Sarand. Edhe duke ndejun, merë telefon dikush, më thotë mua, përshëndetje, si e si kalon, ora një 4:30. I tha shumë mirë, si e. Tha, duat të rezervoj pak për nesër, se ndodhë që numrin tim bëhet do njerë dhe numër klabi, edhe personali, po do bëhet numër klabi. I tha shumë, po është pak vond për të folur për të pjesë. Tha, po mirë, tha, unë mund të vi, tha, ku jetha dhe rezervoj për nesër, tha. Ngella, tha shumë, okej, tha shumë, marë orë si në telefon një shok, tha shumë, ore, i thash, do vikë shumë njëri, thashmë, po ku të vetë, ku të ri, ku të apres ka u borë, dilë të holi i hotelit poshta, edhe tha, edhe e zi, tha. Dalë poshën po, i thashmë, hajtë se në filament, jam, i dhe apë adresën, kur vijem, tha, mua gjithë si shumë apet, tha, mund të kam parë gjithë natën, tha, dhe kisha shumë të qita të njifja. Thash, përro, 4:30 natës, të njofë shumë muaj, thash, është qikësi, kjo, oke, tha, gjithë si, nisë mua beti, nisë flirtimi ishte i fundit, në fakt nisi muhabeti, nisën detaje. E kuptova, Gjani, mos dinë në detaje. Dhe pastaj, do më thënë, jo, ka qenë hoteli dhe vendi, kur unë me atë person mund të kemë ndihmë rreth 8 muaj kontakt, ose mund të kemë pas 8 muaj njofi ose lidhje. Gjonatan, flirti me i rezikshëm që ke pasur në jetën të ndërë? Shiko, janë shumë, edhe nuk është se më vjenë diçka në mëndi, ajo që më erdi, kur e bërë e këtë pytje, ishte pa tjetër flirtimi i lidhjes parë që kemë pasur. Kontakti parë që kam pasur me një vajzë është ai flirtimi më i rrezikshëm. Edhe që e kam përjetuar më shumë patjetër në momentin që isha duke flirtuar. Sigurisht, je tërësisht i sinqert me këtë që thua. Dhe qërë se... Nesër... Se kujtimin e herë. Flirtet e rrezikshme, ke patur? Sigurisht, kam pasur të rrezikshme. Të rrezikshme për palën tjetër. Po tani, të rezikshme, besoj, flirti tani, do përcaktohen me flirt, është pjesa për para asaj njofjes dhe para se të dalësh, po themi, për një dark, ose për një kafe. Ajo është pjesa flirtit, për mendimin tim. Për rezikshmërin e flirtit, që ti ke rezikuar me dikë që nuk duhet të rezikoja. Aha, okej, kjo është pytja. Kam rezikuar me dikë që nuk duhet të rezikoja. Një flirti rezikshëm. Me dikë që ndoshta ka patur partnerën atë.
Të ka ndodhur të flirtosh me dikë që... Jo, jo, ka patur partnerin afër? Ka pasur partnerin prezente, jo. Nuk ka ndodhur, tu ashtë në shumë saj buru, këj ke hedhur një shikim. Jo, jo, dhe të ka ndodhur se po qesh? Në respekt, shiko, në respekt për femrën... Jo, diqfar më ka ndodhur mua, ka qënë me partnerin dhe ka... Flirtuar. Ka flirtuar. Kjo më duke të akoma shumë me rezikshme se sa... Po jo, meshkujt e bëjnë, po e bëjnë që syri është... Jo, më duket me rezikshme, jo sa ishte mashkull, më duket me rezikshme sepse a i ishte i shoshëruar dhe jo unë. Jo, se po thosht dhe për mire që... Jo, them, dakord, ajo ndodhë, më ka ndodhur dhe mua që një mashkull i shoshëruar ka flirtuar. A gjithë mund meshkujt të femra duke bëjnë asjelë, jo, anasjelë tas. Dakord, po së duket etike të flirtuar, dhe ti yra femra është flirtuar. Ti po flirton që të njifesh, nuk është se po flirton kot. Edhe ose... Të godas prapë. Jo, ta garantoj që nuk ka asnjëherë flirtim kot. E, dhe ti kur e flirt, nuk mund flirtosh me dikë që ka dikë. Po ndoshta Rozi, ndoshta ai person, mendon që mua më ka ndodhur fli. Po jo, më mua më ka ndodhur një lloj fli të çuditshëm. Kjo loja e triangulit është ndonjëherë tepër interesante. Mos u lodh fare Rozi sepse mua më ka ndodhur edhe kundërta, më ka ndodhur që ka qenë mashkulli huaj femra shqiptare dhe ku nga flirtimi që më ketë pas në kontakt nga larg nga femra, mua më ka ardhur një letër nga tavola dhe më ka thënë të ftojmë nga banesa jonë. I ka shumë të thella. Sa Jonathan i ka shumë të thella dhe duhet një natë gjatë dimri. Ai është në kap, kështu që normalisht po sipati ai adrenalina. Ai është Jonathan, Gianni ti konsiderove gjithë vitin me pantallona të shkurtra. Kështu që përveç emisionit. A flirtohet shumë në vendet e punës sot në ditët që flasim? Dhe kush flirton më tepër? Shiko, dhe unë vetë nëse do ta ktheja personale si Pamela, duke qenë se jam nga mëngjesi në darkë gjatë gjithë kohës në punë, dhe po nuk je një natyrë pak flirtuese, më beso që është më vështirë të çash përpara. Jo, sepse jo flirtim mund të në sensin kush të doj. Dakor, jo, jo flirtim në sensin, domethënë brenda limiteve, sepse ti je gjatë gjithë kohës kështu dolçe, duke folur, edhe duke bërë biznes me ti jetën kohë. Po i ka edhe një. Është një kombinim që nuk duhet bëj. Unë mendoj që i ka edhe një. Po mendon gjithmonë duke prishur punë. Është e vërtetë. Shiko, unë nuk po them të shkosh në shkallën. Por ti je gjatë gjithë kohës po flas në sjellje. E kuptova. Si natyrë. Ke atë natyrën flirtuese. Po të shikojmë që faktikisht e tha dhe Jonathani në një ambient pune nuk rrin asnjëherë dy partner, quhet konflikt interesi. Po hyri në vetëm në çdo kompani. Marrëdhënia e ngushtë, ka lidhje. Punët do të prishen. Siç e kemi parë dhe me kushurin dhe komshin nuk bëhet biznes. Me njeriu ton gjithmonë aq më tepër me njerëz të tjerë. Çfarë më thuaj se mu duka sikur të ndëpreva në mes. Jo, po thoya që edhe pse janë këto rregulla gjithmonë ndodhin në gjëra romantike në ambientet pune se kalojnë shumë orë së bashku, siç e shohim dhe në reality, për shembull, se nga që kalojnë shumë orë së bashku, natyrisht nga flirti kalojnë edhe në roman. Cilat janë vendet ideale në Shqipëri ku flirtohet ose flirti është kryefjalë? Ka vende ideale? Tani. Si e mendoni? Klabi. Do thoja klabi sepse është klabi vendi ku mirë të rinj. Gjithkohës ku ke rini, ku ti kërcen dhe ndërkohë hedh një shikim. Kemi shpërnuar për shkak të pijes. Jo, s'do t'ja lja pijes, është natyra aty brenda. Do të thonë një gjithkohës në vesh nga. Po kishte si atak më në qef. Problemi është se flirtohet në qendër masazhe apo në kopës. Problemi i Shqipërisë për momentin, jo problemi, po ajo që po vuajnë më shumë është një raport, një disraport midis meshkujve dhe vajzave. Ka shumë vajza në Tiranë, shumë vajza të bukura, të arrira, të punësuara e tjera, ka shumë pak djem. Dhe po nuk pe atë të arrë, se probabiliteti është 1/5. Pra, ju po thoni që ka më shumë vajza se sa djem, dhe po nuk pe atë të ati tjetrit, mbetesh me gishtë në gojë, thua. Jo, atë e peti, Roza, jo. Ne po themi që... Po flisi për verë. A po flisi për verë. Për shumë, vera është një stin shumë e bukur, sepse dhe njerëzit që jetojnë nga jashtë, vinë me pushime dhe kështu balancohet pak numri, sepse nuk është numri, okej. E ke parasysh ka shumë goca dhe ka pak dije. Nuk e di, nuk e di nga një stati se çfarë thon. Ajo dihet. Unë vura re diçka, kur shkova në Lituani, për shembull, Lituania ishte vendi me përqindjen me raportin meshkuj dhe femra, që ishte diku të 3-4 fishë që ishin femra dhe shikoj edhe punët që këtu rëndon të bën meshkujt shofer të buzë ishin femra. Dhe kur ditën këta, ishte gjëja më normale, meshkujt shkonin, futeshin dhe prisnin.
E raport. Dhe vinim vajzat. Sa bën raport. Sa bën raport. Imaginoj shifrin. Unë nuk mendoj që këtu është kështu. Jo, jo, dakord, ne kemi. Jo, jo, shiko, këtu është në fillim, por për një 10 vite ashtu do bëhet. Këto 10 vite të ardhshme i kemi të ndritur atë. Kemi rregull. Mi vjen me moshën edhe 10 vite do presësh. Po, po, kemi kohë, kemi kohë. Pavarësisht se raporti është 1.5, prap femrat nuk janë shumë të ekspozuar ose nuk është se janë shumë në të dalë ose të ekspozuar sa janë meshkujt. Edhe gjithmonë balanci është në jetë natë, në klub më shumë janë meshkuj sa femra. Po i bie poshtë ajo pjesa këtu është 1.5, sepse kudo që flirtosh, kur në një klub kam shumë meshkuj sa femra. Jo, mos harro që ai maskulli që ka dalë ka një të dashur aty që kundi. Kjo është ideja. Okej, meqenëse raporti 1.5 i bie një në shtëpi, një nga smon, një në restorant. Komplimentat i përdorin meshkujt si një mënyrë flirtimi? Cilat janë ato disa prej tyre, le të cekim disa prej tyre që ke marrë në jetën tënde nga meshkuj që kanë flirtuar me ty? Oh, ka shumë. Disa duam ne. Më thuaj 40. Nëse do të thoja një që është komplimenti më i bukur që e kam marrë është nuk e di se si mund të jetë një vajzë kaq e sjellshme, e bukur dhe shumë e suksesshme në biznes. Ky është komplimenti më i bukur që kam marrë, sepse përgjithsisht thonë që gocat e bukura s'kan trun kokë. E konsiderove si kompliment apo e more si flirt? Të dyja bashk. Patjetër që. Të dyja e hodhi. Patë një histori me djalin që ta tha këtë kompliment? Jo, unë jam shumë indiferente, ndoshta është e gabuar, por jam shumë indiferente nga këto komentet ose message request, jam totalisht i shof, shumë bëhet qefi dhe mund të them një faleminderit për mirësjellje, por vetëm kaq. Po çfarë të bën ty të flirtosh me dikë përveç sa? Ah, moj Rozi çu ke kapur. Ëh? Shikoj, kur je një gocë që ndoshta i ke arritur të gjitha vetë, e ke shumë të vështirë që një mashkull sot ta shofësh në disa drejtime, do vetëm që t'jetë të të kapja i në fjalë, më kupton duhet që t'jetë shumë i zgjuar. Çfarë kërkon tek një mashkull? Zgjuarsin. Zgjuarsin? Zgjuarsin dhe t'jetë intelektual, sepse është shumë e vështirë sot të gjesh një mashkull që të di të flasi, të komunikoj. Pak më parë më the që je një vajzë që i ka arritur vetë gjërat e tua, i është shkolluar, punon, ke... si i thonë në Shqip fare, çdo kush ka xhepin e tij. Patjetër. Tani, zgjuarsin e do që mashkulli yt ose partneri yt një jetë t'jeti zgjuar për veten e ti sepse ti nuk varesh nga e apo çfarë? Pikërisht, mos varet pak të nga unë, se sot qas po në shoj në sytë. Se e marë. Më thonë, e kuptuam. E kuptuam, në këtë emision kuptuam që... Që notohet që... Flirtohet që... Meshku duhet të punojmë pak më tepër që të mos i mbajnë femrat. Je dakord me këtë që ta? Jo, se po më rando një grua mu me prona ande nga Saranda, nuk binaze. Kjo është dashuruar me Saranda? Ja, u do. Ja, Gjonatan? Jo, në shumë kumbër të kur të qështja interesit, se më ndoj që ti do kesh një person kra për gjithë jetën, e ke përësysh dhe dhe shumë rëndësishme ajo lidhja që kesh shpirtërore me të personit. Pak të nuk shumë më ndoj, se ndoj shta jam nga ta personat e pakët që më ndojnë të dashuria vërtet. Po, ka dhe rast të këshu, pa tjetër. Jori të faj që i kanë vdekur flutrat, për shumë, që është ajo pjesa që... Jo, do doja t'i zjoja, por e shumë si një mision të pamurë. Dhe nuk je vetëmja në të studio. Për komplimentet. Komplimentet. E shikoj në si me njerë pilon. Komplimentat, komplimentet. Si i ke marrë? I ke marrë si një... Unë, po. Qasje për flirti? Është probleme mua me komplimentet, se mua po më bërë komplimente, më bërë për vete. Jam shumë vdes të më bërë komplimente, shumë problem. Shënon i djemë? Do me thënë, mua do të më bërë komplimente se zbë njerë. E kam shumë problem ku një mashkull nuk më komplimenton, nuk e di pse. Gjonatan shënon. E dytë. Një nga komplimentet që kam marrë më shpesh kote fundit, nuk më vjen mirë që e marrë, është më thonë një më mirë live se në televizor. E kam, nuk e di si ta marrë, duke qenë se dalë shpesh edhe duaj që të dukem ndoshta aty, ma kanë thënë këto kohë, tjetër kompliment, po më pëlqenë dhe ku më komplimentojnë ndoshta më shumë për zgjuarsinë, ashtu si ta, sepse është një shumë interesante. Ja, më erdhi një mesazh këtu, Gjonatan i shkruan, thua që është shumë e mirë në televizion. O, faleminderit që më thotë që ka dita ime, sot ma bën në ditën, Roza. Bëj humor, të gjithë se din sensin tim të humorit, Gjani sigurisht. Por besoj që askush nuk po preket, po e kalojmë këtë, se mos keni jashtë dikë dhe na mërzitet. Në deri, nuk ka kush mërzitet, po komplimenti është shumë gjë e bukur.
vajzën. Thjesht nuk duhet lëshuar kështu thjesht për qëllimin për të arritur atë vajzën. Po çfarë duhet të di si merrni si i perceptoni ju komplimentet që ju bëjnë vajzat, ë? Po patjetër na pëlqejnë dhe neve sigurisht. E vlerësoni ju një vajzë që ju bën komplimente, se kam përshtypjen që meshkujt shqiptar pak pa i fyer, sigurisht se jo të gjithë, mos i futim të gjithë në këtë thesë, le themi, janë pak sikur i largojnë vajzat që i duan dhe i bëjnë komplimenta një mashkulli. Shiko, kjo nuk ka të bëjë me komplimentin, kjo ka të bëjë me se sa ti jepesh. Domethënë, patjetër që na pëlqen që dikush të jepet pas nesh, po ka një limit. Edhe është një fije holl që ndan atë. Domethënë, në momentin që të ketë dikë që të vjen gjithkohës nga mbrapa, ditët e para do të pëlqejë, po pastaj jo, pastaj ecën me këtë idenë që aty është, ose aty është, e kam të sigurt. E kupton dhe vazhdon me ato. Prandaj po them që është pak është një fije holl që e ndan këtë gjë, po sigurisht që komplimentet i vlerëson edhe padyshim që të pëlqejnë. Meshkujt gjithmonë të mund duan të ndihen të dëshiruar, e kanë. Dhe në momentin që s'ia jep aty fiksohen edhe më shumë. Cili është ai flirtimi ideal për ty në mendjen tënde? Çdo vajzë mendon. Ka një, shpesh shikojmë filma që ndodhin këto flirtime. Janë këto historitë nëpër tekstet e këngëve dhe ne vajzat e kemi pak atë të pikturuar në mendjen tonë atë momentin e flirtimit me atë njeriu tonë të ëndrave. Si e ke atë flirtimin ideal në mendjen tënde? Inshallah përplasem gjykundi, kështu bam kokë më kokë dhe s'ka flirtim pa. Ashtu e ke qenë. Do ishte shumë e bukur, po. Do ishte një rastësi e bukur. Ti si duke notuar ma mërë mundja, a një pasion një gjani. Se di, nuk e do... Shko, rëthem të vretën Rozi kote fundit, ka të duar duke pasu një shoqëri që gjithë mi janë martuar, ki vetë ka ngellin dhe. Edhe të përshikoj them, si ka mundësi, si janë njofur, si kanë flirtuar, si kanë bërhapin, si kanë ecur dheri këtu, si janë bërë me fëmi. Edhe më ka kapra e fësikleti, e këpëton që është e faza që, ha, do ndodhë, apo do ndodhë, si vija, për edhe gjithë njëri që shikoj, për shumë, gjithë është, dhe më, po mos është kjo personi, po me këtë për të flirtoj, ose, dhe, akoma, dhe, nuk më ndodhë të flirtoj, sepse thash që nga jeta që kemi, ose puna që kam, kam shumë më të thjeshtë se çdo kush tjetër që edhe pa flirtuar mund të arrit të bëj qefet e mia, apo të bëj qefet e tjetrit, apo x, y, gjë. Kështu që jam në një fazë që po i mendoj gjërat ndryshe, nuk jam në atë fazën që, ok, të flirtoj edhe të shikoj se si do të flirtimi. Qartë, Pamela, ti si e mendon atë flirtimi ideal? Po mendoja tani në fakt, se nuk i kisha menduar në njëherë flirtimin ideal, mendoj që do ishte në një moment timin shumë personal, shumë të thjesht, ndoshta duke pirë një kafe mëqesi, kur jam palyer, mund të jemi një... Në më të thjeshtën time, nëse dikush flirt, ose sa kam dal nga deti që jam komplet pa make-up dhe jam thjesht, besoj që në atë moment ku dikush flirton me mua, do më pëlqente, do më thënë që të shikte atë naturalen, besoj do më tërhishte kjo gjë. Gjonata, kam një pytje jashtë kësaj flirtimit, doja të dija në këto, mund do të aqoja ustime që bëni ju, se është vërtet, jeta është një fluturim. Dhe sigurisht ai fluturim do pilotit. Ju sigurisht, po ju e sillni shumë bukur në profesionin tuaj. A di një histori të bukur dashurie që ka lindur aty? Po. Janë ndërtuar histori dashurie. Njëri prej miqve të mi e ka njohur vajzën duke fluturuar. Dhe që prej asaj dite sot kësaj dite janë bashkë, domethënë. Kan kryer familje, besoj. Akoma s'kan shkuar. Jan po do shkojnë. Konsoliduar. Ka flirtim atje? Po ka flirtime, unë të thash atë lidhjen e adrenalinës edhe flirtimit, të është... Që kanë zgjatur, flasë. Po, që kanë zgjatur. Që kanë zgjatur ende, ha? Pa tjetër. Sa gjë bukur. Të flirtosh në qiell. Se kam provuar, po do të provuar. Se ke provuar, ha? Ju presim të vërë në bëgara. E kam fiksim të lidhëm një herë. E ke fiksim? E kam fiksim sepse e kam si frikë dhe unë jam qik natyrë që duat imposh gjitha frikrat e mija që kësho shihemi në verë, Jonathan. Pa tjetër do shkojmë të gjitha atje, ne do shkojmë për të flirtuar dhe nga flirtimi i fluturim do idhe në flirtim me notë. Gjinesh në detë. Edhe me mjetët të ujtë, se dha t'ju ka adrenalin. Pa tjetër. Mos t'i lëmë dhe ato, pa i përmëndur dhe reklamuar. Pa tjetër. Gjani, një, ndonjë, duke qënë se, thashtë dhe pak më përpara, i ke këto ekskluzive, këto rastet e personajëve publik, që e kam filluar me një flirt, dhe sot janë ende bashkë. Ose një flirt të personave publik që e di që ka ndodhur, edhe nuk e dim në akoma. Kjo e di që ka ndodhur, po da njësë po më vjen personajet, që kur e di që ka ndodhur, edhe ka ndodhur, që e vërtet që ka ndodhur.
S'më vjen. S'të vjen personazhi. Po më vjen, më vjen them direkt. E çuditërisht e ke në majtë gjuhës dhe s'të vjen ty asnjëherë. Si ka mundsi Xhani? Të gjithë personazhet, të gjithë artistët. Kush flirton më shumë nga gjithë personazhet që ti nje, që punon me ta? Shkam, një pjesë janë edhe pak të martuar edhe s'mund të... Pak të martuar. Që kështë atë zanë edhe? Pak të martuar edhe s'mund të dhe specifikisht... Kasim për veqarët, e morën veshë që të martuarit personaje publik flirtojnë. Ata që shkojnë në klabin ku punon Xhani, po ndërko... Gjithë klabe që... Do të anëgjerim listën, ndërko duhet të them, Xhani, një që nuk është pak i martuar, që s'është fare, që flirtojnë. Artistët shpremu që... që janë edhe beqarë, po që edhe flirtojnë, ose... Kjo është ka fangë, ja bënd dhe puna. Sepse du t'jesht sa më... Mos marë shqyëto, Xhani. Jo, po ja shqyëtoj, sepse pa e shta them, du t'a shqyëtoj. Që që ka pasur, do mën, nga cmime, do mën, thjesht, kur një fans e famer, që ka nga cmuar një artist mashku, për shumë, ka pasur shumë raste. Për shumë, është nga cmuar shumë edhe Don Johnny, edhe Finemi. Ka pasur raste dhe artistë do më në qënë edhe femrat, edhe pse nuk kam ditu përshemo që kjo femrë mund tjetë në një njofi ose një lidhje, prap kanë flirtuar i kanë nga cëmuar. Emra, Xhani, emra. Po kam pasur raste përshemo që shumë me i shkoj, kanë flirtuar do më thënë me shkri me telefoni që i kanë bërë tajnës nga telefoni. Që i kanë shënë të vdesun për ty. Jo, atëherë nuk më kuptove. Ta shpjegoj pra, të vdesun për ty, i ka lexuar, ka qeshur, ka pak shu dhe ka ecur. Ka pas raste përshemo erë në fund që ka qenë tajnë atë klabi këtu në Tiran, i kanë dhuruar trëndafil. Si tip karafilio. Jo shpar i kanë dhuruar tajnës. Ja kanë dhuruar me mënyrë flirtimi. Personazhe publik që flirtojnë. A me njërë tjetrin, jo me publik me njërës. Dhe me njërës thjesht. Po më tregon rastin që një njëri thjesht ka flirtuar me tajnën. Dua të di personazh publik a flirtojnë. Por nuk ndodhë sepse nuk rastisim bashkë në për koncerte. Nuk rastisim bashkë në për koncerte. As me njëri tjetrin, në personazh me personazhe. Nga rritet sociale mund. Personazh me personazhe, jo. Cili, më thuaj kush, shiko, do bëjmë një top 3, në vëndin e tret, personazh publik, që flirton. Me njëri tjetërin, thotëj, më artist me njëri tjetërin, apo në ku do? Ja, është me njëri tjetërin, si të duash, më thuaj emrin, Xhani. Top 3. Don Johnny. Don Johnny, po, ja është në vëndin e tret. Vëndi dyt. Ska rëndë si femra për mashkot. Ja. Merë kokë shumë. Nuk më vjenë. Vëndi dytë, Xhani. Ore se përgutën personajët, për më më e humba. Vëndi dytë. Meritoni. Kush? Meritoni. Nga që e panë duke flirtu shumë në Big Brother. Jo, janë gjithë tjetër. Xhani, flirtë, ishe në ato. Vëndë 3, mund të them Don Johnny, sepse është miri në skenë, edhe është ajo fillimi. Qarë? Vëndë të dytë, mund të quaj flirtim, ose mund të quaj ngacmimëm, ose mund të quaj që tjetë tip për këtëm provokativ, është Tajna. Tajna, po? Vënd parë, Vefinemin. Ja pra, i morëm të dashurmishtre, më tipat që flirtojnë më tepër, edhe me shkuj edhe vajza, e dinit ju shë këto emra mbashin? Ishin më të fuqishmit në tregu shqiptarë për flirtim? Por unë kam pasur një histori personale faktikisht, me një nga, po s'pethe me emrin. Me aktualisht është, jo, nuk do të atë me emrin. Tani do të atë me emrin, sepse nuk do atë të bëj publike. Êshtë reper apo... është dikush brënda në Big Brother. Është dikush brënda në Big Brother, këngëtar. Po, tani. Lese, e meritonë në sigurim. Jo, është meritonë, jo. Dhe, ajo që më vëndë të sudi... Një sekund. Me bardi njësh? Jo, me bardi. Jo, tani mos të bëgë kuisë. Jo, Rozi, duke pasur pasur se personal që janë brenda që unë njofë një pjesë atyre. Gjani, kush janë? E marrë me mësë se me këtë mund kesh flirt. Me kë? Me kë? Jo, tani, ta Big Brother, tuaj disa emra, tuaj dy. Jo, po nuk mund të kemi dy. Tuaj dy, dy. Unë bjen ten direkt. Tuaj, Bjeri. Romeo. Romeo. Qesh, vetë ma imë. Historia? Një histori, sa zgjati? Flirti, ishte ndërkohë që kërcende me dikë tjetër, e kishim tavolinat për balë, por kemi shënë jashtë në... Unë nuk e dija e ta shu, duke pas në personajin. Në Itali dhe... Romeo! Nuk e dija, Romeo, asgjë personale! Të rojë rukëtim të mbarë në Big Brother, me vajzën që po të rëmpen zemën, ndërkohë këtu kemi një vajzë që ka pranon, që ke padur një flirt duke kërcuar me një vajzë tjetër. Po vetëm ka që, Rosë. Do ta përmend një Romeo, po me që se... Ne nuk kemi qenë aty, ne nuk e dim. Është flirtues shumë i madh.
Kush? Romeo në krahasim me Donaldin janë komplet ndryshe. Donaldi është më i qetë, është më i mbyllur, edhe një person që e gjen, që ratohet, rri dhe është i mbyllur. Kurse Romeo është shumë flirtues i madh. Ashtu ë? Po, është Don Juan i madh. Vërtet? E di domun nga vitet e shoqërisë që kem, që kam pasur dhe kam. I ngacmon ai femrat? Apo ai, atë e ngacmoi? Atë edhe patjetër sepse tani është figurë publike, po edhe përpara pa e njohur, i ka bënë ngacmuar dhe i ka pasur gjithmonë qef më të mëdha pak në moshë vetë e vet. Ju faleminderit Jonathan. Ti kur isha në Big Brother nuk kishe kështu aferash, ha? Jo, siç e pat dhe ju isha i pastër. Jo. Mund të falenderoj shumë që ishe sot me mua për herë të parë në një gotë roze. Sigurisht do të jemi sërish bashkë për të folur për atë pasionin tënd më të madh për fluturimin. Faleminderit e dashur. Që isha me mua e kishe për herë të parë këtë. Të uroj rrugë të mbarë drejt ëndrave të tua. Gjani, faleminderit, të bëj ftesë në emisionin e radhës për të na thënë disa emra të tjerë për sa i takon showbizit shqiptar. Në fakt unë star dhe një të një qërë parë. Faleminderit, mirë. Qëfar po thoje? Jo, jo. Do të shtosh diçka tjetër? Jo, jo, në regla, Rozi, mbyllë programin se do i kemi vazhdoj. Ja, mund të mbyllësh. Kjo ishte një gotë roze për ditën e sotme. Atëherë, faleminderit që jam duke të gjithëve me Rozana Radhi, një gotë roze. Faleminderit, kalofshi bukur, ju kam zemër. Një gotë roze. Të pim një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Dy gotë roze. Një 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 gotë roze. Me një gotë roze. Me një gotë roze. Me Roza me Radhi. Ishverte